Motim, oti hut. Oti hut, omut. Mas bana što omut. Motim, oti hut. Oti hut, omut. Mas bana što omut. Aš ti kuš. Ej, ti čeji këtu poshtë. Ta përdi në goj. Ej, ti qeje këtu poshtë. Ta përdi në goj. Mas luaj me mua ti djalë. Mas luaj me mua ti djalë. Alo, ola kalo. Jo, përshëndetje të shqipe dhe mirë se erdhët tani loj horror e shkurt që thirrët Left Behind. Në loj shqipe që po më pëlqej kesh kaku që po thot ku t'jen loj kur t'lexon ai letër ose kur t'fol, domethën kët lojën, zonë jam komu dëgju sikur jam unë në çat vend. Domethën në loj unë brenda në çat, domethën çat në çat vend. Nëse je për shembull në tunel, nihet zoni sikur në tunel më kon. Shembull. Kështu që lëshënia zonën televizorit ose në çati ku jeni në telefon atë çapo dëne. Okay, domethën me alt. Date January 2006. You received a call from a potential property seller. The mentioned property is quite affordable. So as a real estate agent, you seized the opportunity and proceeded to the specified location for a property inspection. Location somewhere in a woodland rural area. Client's name is Mr. William. Dhe me thonë shqiparoha mi kalzu, une jem të dosh me blini shpi. Edhe qaj persone që po ma shet, ma ka kalzu ku është. Okay, hello. Yo. This must be the place I was looking for. The client did not provide me with the precise location of the building. He mentioned that this is a truly special building. I'm curious about what he means by special. Okay. Dhe më thonë, këj personë e shqipe këtë të thonë që qaj personë që kun full me tonë, pronari i shpis. Ma ka dhonë, tha, nuk ma ka dhonë lokacionin bash sakt se ku e ka shpin. Okay, ku e ka shtëpin këj burre? Shpa, ka do që nej me ecë? Oh, okay. Hello? Po ti zotri, a bën me ditë ku është shtëpia jote? Dhe me thonë, unë ku full me tonë shqipe, që ky, ma ka dhonë dhe me thonë adresën e shpiz vetë me shku me këshirune. Dhe me thonë, unë e kerin teme ku mblonë që atje manal. Okej, okay, interesant ku po këthej ka kamera shumë ku ka, s'ku ka shumë smooth. Okej. Okay. He said that this house is somewhere around here. A im ka thonë që shtëpia ti është që tu dikun offer. E, ofër për nuk pesha. Apo, ndoshta duhet me një këtë rrugën? Nej? Alo? Alo? Me ku është këtu? Shpresoj për thë që mos me mdoll na i arushë ose na i ujkë rrugës. Valla... Po gja ku ka një loj me grafik të mirë. Por, se më të mujtë me gjithë shtëpin. Jam tu menu po thot se pse kjo pronari po dënë me shqit këtë shtëpin, adin. Ku ka po duka me ujtë pak si lartë, a? Okej. Okay. Nuk e di pse po dënë me shqit, po... Do shta nuk i duhet mo? Ose... Bro, ku e pas ka shpin, po duka me ec. Ok, që anë sun muj me shku, nej. Veta pak. Nej është rruga e mbyllt, atër për që nej. Ama peq, this is an excellent location for a property to be developed. It's cozy and relaxing. On shpo thot një vend shumë i mirë që tu me shqit shpin po thot, se ku ka një ambient, atë një bukur. Jer relaxu shëm dhe me thonë. A, që, përshë diçka që atje. Përshë një farë si tent. A duhet me shku me ledzu që ka. Okej, okay, vish pak, para se me shku atje nalë të shtëpia.
Po thot me shku qëtu, me kështu qa është ky kempi. E që shpëshjet dikush ka jetu qëtu, po thot edhe pas ka iktash. E, muj po thot qëtu me pushu për dirsa e gjoja që të pin. E shpak. E, a muj për një me pushu? Okej? Okay. E, së mlok, shiu. Okej, okay, bro, nuk e di... është mirën e munis me gjithë qatë shtëpin. Okej, okay, po thot muj është të mdhim të kryt, po thot. Më duhet me fjet të që kjo tenta, po thot. Start a fire, sleep, okej. Okay. Me ndez një flok, po thot. Pastaj. Okej, okay. Mirë, dhe me thonë shipe me pushu. Okej, okay. Bro. Hello? No. Nam po. Oh. Oh my god. Po thot të shipe është bon shumë vun, po thot duhet me shku te kjarë jem. Mu këthim bro pa të me thonë. Se qysh po shihet mu shipen pas ka zonë gjumi. Edhe thjesht pas na flejt ma shumë se ç'duhet. O, oh, o oh. Vesh pak. A me shku me fjet, a me shku me këshur qatë shtëpin. Besaj që duhet me shku me këshur. A, ah, që shtëpia, unë qaja? Bro. Bro, shumë realistike loja shipe, shikone. Sot orë dikush mas meje. Okej, okay, dera e mbyllt, ha? Po dhe po. Bro, pa e shtëpi as shka pos ka pos shtëpi mas pari këtu. Nuk pos ka pos shtëpi shipe. Po menej. A mujna që ne me shku? Jo. O hut. Ej, huti, më zbën. O hut. O hut. O hut, më zbën ashtu huti. Au. O ik, edhe unë e di me bu ashtu. Apo më nëse po më tuta. Au! Oh my god. Ku jam kështu mara ku kjar jam. As muj që shtu me... What a foolish mistake to slip in a stranger's tent. Qfar gabimi ku mbo që ku flejnë të tent a dikuj tjetër po thot. Valla gabim shumë të madhë. Nuk u dashtu në që aty me fjetë mas pari. Po nuk i dihet shipe, kur t'je i lodhër. Nuk dihet. O, o, pe të gjaj një zonë, bro. Kështu e do gju një zonë për qëtu. Hello? Ku është? It's a bit creepy being here all alone. Është e frik... është e frikshme me... Mukon vetën po thot në malë qëtu. Hello? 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 Hello! A jeni të e do gju zonin tem shipe kur po foli? Hello, kush është këtu? Ona i kush? Ju lutëm, ndim dikush! Duhet ndim! Hello, kush është këtu? Ona i kush? Ju lutëm, ndim dikush! Mati mu, wati hut! Wati hut, omut! Uuuu, mos bën ashtu, omut! Wati mu, wati hut! Wati bo, omut! Bro, qishtë të qoj ka zonje. I resume our search for the property tomorrow, I suppose. Hello? A është naj kush këto? Hello? A është naj kush këto?
O, nonën e kaprollit. Huh. Oh my god, bro. O, nonën e kaprollit. O, kaprol. O, qen kaprolli e ti. Kaprolli mamut e ti. Pa qësht pa të vjen mare. Mare kaprollat si në të këshi. Une do të më këthy të kjerë jenë, tasha. Ah. Ah, që ati ko ka kjerë jenë. Dhe me thonë shipe e shtypa. Po më thët për me gjithë kjerën shtype që atë shkron jenë. Për me ma kalzu se ku e kam kjerën. Apo si, si loj GPS-i. Vetëm shikanoj shipe qëfar detaje ko loja. Vetëm shikanje grafikën o bro për toki. Vetëm shikanje. Si kur je për një me në malë adin. Shikanje shipe të mija. Wait, where am I? I'm certain this is the way back. But how did this building appear here? Po thot une ka që kjo rruga ku mordh po thot. Qështë është e mundshme po thot që këtu tash mu shfaqin një shpi. Që që tu po thot nuk ka pas shpi kur ku mordh une. Qyre, unal kjerri. Me shpak. Që që kjo shpia për një mes ka qenë këtu. Hello? Okej. Okay. Ah, shipët e minja. Kur më zdilni natën me hec. Jo për dishka po. Ashtë ftaft. Bro. Ku e ka hyrjen kjo shtëpia? A duhet? Ah, ah, që ku e pas ka hyrjen? What is this property that the seller is telling me about? Aha. Po thot, qka në qëfë se është që kjo shtëpia që kjo prënori më ka thonë mu? Aaaa, që kjo ku ka shtëpia? Dhe me thonë që prënori ka dash me mashit. Ashtë në bëllt. A, e kam një pajser shket të kire, shket amarë, po thot. Një pajser të kire. Qa tje ku ka? Kjerë. Dhe me thonë edhe pak në duhet me ecë për me më rritë të kjerë. Aj, me det. Ma mirë mas me bleqë që të shpi hiq. Ku e kam kjerën mërë? Bro, si jam të po kjerën. Oh god, where is my car? I swear I parked it here, I should go back to that building. Po thot, nuk kësh kjerë jam qëtu, po thot, jem shumë i sigur se qëtu e ku më parkue. Oh oh. Dikush më ka fshehur makinën. E doja fshehi une, unozën e martesës doja fshehi. Qërë s'pjo vjen marre. Marë njerës të poshtër. Kush pëllun me mua i gare. Me shpak, po une s'kam që shë hapi derën tash. S'kam që shë hapi derën e shipe. Ah. Ah, që u pas ka hek dryri. Dryni, ah. Okej. Okay. Oh, no way, bro. Bro, vetëm pak. This place looks old and creepy. I wonder how I walked past this huge building earlier. Vesh pak, a qëtë shpinë kuj po ma shetë mua? Vesh pak, po t'ja i gare po bënë me mua? A lo, po t'a qëj malë në në me bliqës i shpia? Vesh pak, o bro, a jenë të rezik ta? Qëtë shpinë po ma shetë kuj mua? Qërë qëtë se? Hape dirën. Hape. Bro, s'po hapë. Hape mërë dirën. Bro, veç pak u hapë, s'po hapët ma shumë. Bro, what? Mërë qëtë se. Bro, pëse s'pe mërë qëtë se? A dhut me marra jo? Në ashtë adhe s'dhut me marra? Qëtë shkrejps? Bro, sen së është e morë kjoj? Nuk është e morë sen oj shqip. Pasha zote sen së po mërë heq.
Ok, atë për nuk duhet sen me marrë nështë. Vesh pak. Bro, ç'o është puna? S'po hapo dera o bro, si njeri. A është dikush këtu? Hello? A është dikush këtu? Qanë këtë spitali bëdallëve këtu? Of course, there's no one here, what am I thinking? Normal që s'ka njeri këtu po thot. A është e mbyllt. Bro, janë dy dyrë. Shka s'po hapët me? Ok, s'po hapët heq. Që kja? Bro, as kje s'po hapët. Atëherë, mësu tesh me shku ka jona tjetër pra. Që kje edhe një për shkallë për nëllët, ok. Ok, po ta fjallën për qëto. Amo ekstrem shipe ka dal kjo protagonisti ashtu hec. A dino bro sa ka dal jem to hec. Bro e mbyll kuka. E blokume. Ej kukla, qa po bërni? Qa po bërni si po kaloni këtu kukla? Ha? Dhe me thonë këne nësë përdu ka me shku. Okay. Ah, tash i mur qelcat. I hope this key works. Bro, tash i mur qelcat e shipe. Aha. Ndo është ta puna Coca-Cola e shipe që nuk mundesh me i mar qelcat pa të thonë loja, adin. E qaja besaj ndodhe. E besaj që këtë qelcit duhet me shku vesh pak, ti provej këtë dyrë. Qëka i mas pojtë të zyrja e direktorit. Okay, s'pe hop. Atër për nalë duhet me bondi shka. Pasha zotin shipe tybe në te bleqë që shpijone. Po mene, po kjo s'ko ka shpij mërë. O bro, kjo s'ko ka shpij, kjo ko ka spital. Spital për ata budol, që janë mentalisht budol. Që që to me blejona. Edhe 10 milion niro. Ne, se për 10 milion e kisha menu. O bro. Bro. Problem mi hap dyert. Okej. Okay. Oh, okej. Okay. Bro, këtu apo s'kan bë tortura, çka? Hello? Ua de galo. Ha, një letër. Një letër. Make candles glow in shadows near. Lights all gone, darkness clear. In the corners embrace, secrets unfold. Speak the words, let the tale be told. Tu cui oblitus est, non sliberest. Tu cui oblitus est, non sliberest. Tu cui oblitus est, non sliberest. May candles glow in shadows near. Lights all gone, darkness clear. In the corners embrace, secrets unfold. Speak the words, let the tale be told. Tu cui oblitus est, non sliberest. Tu cui oblitus est, Bro, për që to shqipe që i thusha, lëshën një zonën edhe pak, kur po foli une me mikrofon, po njët zonën së kur jam të kjë vendi. Hello, a është dikush? Hello, a është dikush? Bro, sa fortuni ka zonë. Ndim, dikush! Ndim, dikush! Bro, sa fortu të gjoj ka zonë. Okej, okay, që ka po thët ashtë kja libra, bro, vish pak, që ka thadhe njerë? May candles glow in the shadows near. Lights all gone, darkness. Aha. Dhe me thonë, po më thotë shipe me ndes qirit. Qirin të. Me ndes. Aha. Me ndes qirin të. Atër du të me shko me marrë shkribzën. Atë, po. Atje push, du të me shko me marrë shkribzën. Hello. A është dikush? A është dikush? Ej, ti që je këtu poshtë. Të përdi në goj. Ej, hey, ti që je këtu poshtë, të përdi në goj! Mos luaj me mua ti djallë! Mos luaj me mua ti djallë! Oh my god... Qa ku anë shkrybës, ha?
Në mund fësha me marë, mira. Thell, this lighter better have some fluid still left. Mirë. E tash do të më shkom i dhesë qirin të. Do i dhesim qirin të ordial. Do i dhesim qirin të ordial. Ok. Veç fak. Bro, a duhet me indis qirin të gati në çdo vend apo vesh aty në banjo? Veç pak, a pat qiri që të? Jo. Duhet me indis. Then, so what now? Indis apo thote, çka tash? You can use a microphone when saying words. Hello? Is someone here? Hello? Is someone here? If someone is here, please show up. I will eat your mama. If someone is here, please show up. I will eat your mama. Whoa, hey. Oh, hey, what's up with the light? Oh, hey, what's up with the light? Ah, sense po ndodh ka po thot. Duhet në shtëpi me shku se ko ka palidhje po thot. Okej, okay, palidhje, po shkojna në shtëpi. Po shkojna në shtëpi i gëz... Po shkojna në shtëpi i gëz... Do shkojmë në shtëpi. Do shkojmë në shtëpi. Oh. Oh. Mërti e kura, rambërja. Mërti e mërti e fërti mërti kira. Mërti e mërti e fërti mërti. Mërti e kura, rambërja. Mërti e mërti e fërti mërti kira. Mërti e mërti e fërti mërti. Ma kam bëll. Hello, who did this? Hello, this is not a funny joke. Sa është ai gore kjo që e keni bot, dikush më ka mbyll derën. Hello. Uar de kalo. Uar de kalo. Ej, kush është këtu? Mos bën ai gore, të lutem, mordjal, se do të. Ej, kush është këtu? Mos bën ai gore, të lutem, mordjal, se do të. Okej, okay, besoj që duhet nalt me shku për tash. Hello. Hello. Ok, keni smuj. Ka una tjetër. Ah. Oh my god. Shpak, ah, që ku ku ka dryni. Bro, what? Unë jam të olonti dhe do t'ju mysë të gjithë. Who's there? Kush është? Oh, oh, dikush e ka hop dirën. Bro, dikush e hop i dirën që të nalë. Zon. Bro, qa është kjo zonë? Hello? Është pak, që kjo kukla a keqitu ma iret? Bro, a keqitu që tu s'ken do këtë qëta? Vardi galo? Hello? Hello? Oh, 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 oh my god! Oh my god. Hello? Where did you go? Hello? Po jam këtu mar. Aha, I kena marr këta far bolt cutter për me këput zinxhirin. Me këput që të? Oh my god bro, ekstrem. Okej. Bro, që është? Ku jam kështu tash? Hey.
Ai sen që to? A, që qelëse? Surgery room key? What the hell just happened? Çka ndodhi? Ku kunona jeme? Bro, m'kan zonë këta këtu mu. M'kan zonë e shipe që sun po dal mu pi këti far vendi, bro. Ah, pse m'keni në zonë? Pse m'keni në zonë? Ah, s'pju vjen marre, qa po këshyrni? I want to finish this. I've lost everything. I don't have anyone or anything left. Everyone, everything is gone. It's all up to me to survive the end. Bah! Everything is over. Oh! What if this property that the seller is telling me about? She can't have person who is yash, but thought, ah, pronorin shtu dosh me ma shit qet shpin. There's someone outside. I need to ask for help. Dikush pas ka ardhe shipe me blet që të shpin, si kur une. E po më thot kjo duhet me shku ma shpit jash për me kërku ndim. Bro. Oh, sa më tute be. Qa po më këshyrni be, ha? Qa po më këshyrni? Bro. A duhet më këthi posht? Qeta kuklat. Qeta kuklat nuk janë shipe. Qyja pet? A është dikush këtu? A pet di... Oh, dikush pëska i... E dhaj pëska i brend të shipe. Të kësh... Të kjë veni pëska i. Oh, bro. Ma mire kje, mu këthuje, mos in të kësh pjesë në këmë hinje, këmë jetë. Që këtë djali? Nje ke po thot këtë personin, okej? Bro, kjo po tutët pi meje! Bro, unë e jem bon qa jem bëcja! Kjo djali po tutët pi meje! A pe kuptan një shipe, tash unë e jem bon qa jem gruja keqe, kinë se jem të e njek vetin tem, unë e kjo është tjetër kusht tash. Jam kështu, qon kjo vend. Bro, qon është kjo vend. Po du me shku në shpi. Shqipët e mi janë shpi, po du me shku. S'po du me nejt mu këtë kjo mali, shqipe. Po du mu këthy në shpi. Qa po bëna jo drita ta jo shpia? Hello?
Ndim! Dikush më ndihmoni! Where the gallo? Doktori po thot më ka shpëtuar sepse kam qenë në mbidoz. Se nuk e di çka më bë, prindit e mi kanë vdekur në aksident. Carrot. E ku mu punën tene sepse s'ku mujtë më fokusu në punë pasi që prindit më kanë vdekur. Sa është fa jem, po thot, unë s'u në mujë me... unë e shipe ku kom konë në dhimbjet modhe që më kanë vdekur prindit. Edhe thjesht kum po halucinacione dhe kum pi hapa, jam, qysh me thonë, adin prej dhimbjes madhe. Edhe gruja më kalon, po thot, sepse s'kum pas pare për me supportu familjen. Tonat këshia ti po s'ka pas, o bro. Ajt ka dzani ju, ku mës me menu e ku mës me mdoth qajsen. E pasëm edhe një vajzë dvogël. Janë të mungu shumë, se dhe mos vajza jeme, po thot, e vogël. Bëshesha saj, për qafimi saj. Oh my god, që më ka ndodhë, bro, ekstreme frikshme luja. Ah, sa kom qef me i po edhe njerë, po thot. Inshallah kom u bë bashkë me ta, së shpejti. Inshallah. Jeta është e vështirë, jeta është e pa drejtë. Është edhe ma e vështirë, po thot kur se ki kërkan. Kur je vetë, kur se ki askënd. Kështu që je falenderus për qëton që e ki sëtë. Bro, që ta fjallët apo na thot neve njëtë reale, loja, bashkë po lidhët me jetën reale. Oh, e po s'ka myt vetin! No, bro, why? Pse? Bro, e ka myt vetin! Për e dhimbje s'ma... No, bro, çdo sen ka zgjidhje! Bro, e ka myt vetin! Edhe ju shipe, ky ka qenë fundi i lojës. Ka qenë shipe një loj horror edhe e dhimshme. Muj me thonë e dhimshme, edhe në fundi pak i mërziqem. Një loj e shkurt. Kështu që shipët e mi jam ka të zënë ju në komente qa kjene menu për qëtë loj. E ka qenë e frikshme, pashtë të zëtën. Qa jo gruja që umtil ke parasy, që umnish ke për mas me myt. Edhe në veç për para menaj se qka më kish mujt me mbon shipe. Kështu që ka qka qenë shipe kjo loj, like, comment, subscribe, edhe mirë pafshim.